Asnjëherë nuk duam të jemi autor, por pa dashur dhe pa kuptuar, njeriu flet me dashuri dhe dhimbje për adheun e tij, të armën dhe jetën. Interpretim: Adhe janë pjesë e jotja, nxënësja Eriselda Çulaj. Nuk kam dashur asnjëherë të jem autore ndonjë shkrimi, por pa dashur dhe pa kuptuar, frymëzimi buron nga shpirti. Kur kthen kokën pas dhe shikon se çfarë ka kaluar adheu ynë. Sa vite histori të shënuar në kalendar kemi kaluar si një shtet i pavarur. Jo pak e as shumë se sa e sa të tjera ne do kalojmë. Por ky vit jubilar ka një domethënie më të madhe. 1912 eskalitur fill në mendjen dhe kujtesën e se cilit nga ne të marrë nga historia viti i triumfit të idealit të patriotëve tanë të cilët sakrifikuan deri në vetë flimë për këtë dit që nga i vit shumë kanë kaluar e asgjë nuk është haruar. Ajo është një retrospektiv te për të më thënë se në jetën ati që e quan vetën shqiptar dhe që mban në vena gjak shqiptari. 1912, Vlora, historikisht qyteti më i rëndësishëm i Shqipërisë. Fal pavarësisë, fal triumfit të plakut të Vlorës që është pallja atë ndër qytetet më të rëndësishme të vendit. Entuziazmi si një zinxhir i pashkëputur lidhi tërë Shqipërinë në ngjyrat e flamurit kuqezi, tërë patriotët dhe ato që e quanin veten shqiptar. E dua dhe unë tim, sepse jam pjesë e këtij vendi, jam pjesë e kësaj historie që çdo vit dhe më shumë lë gjurmë në jetën e secilit nga ne, që nën flamurin kuqezi kujton historikisht domethënien e tij. Ne asnjëherë nuk do të shuhemi. Gjaku i shqiptarëve gjithmonë ndërruhet tek ky flamur, tek kjo shqiponjë dhe në mendjen e secilit nga ne. Ja, ne sot marrim pjesë në këtë festë të madhe të flamurit, morimin solemn, gëzuar 100 vjetorin Shqipëri, si nënë e madhe e kohrave të lavdishëm, që rritë të bitë të lavdishëm në epoka të lavdishme. Si bia jote të uroj, kështu si sot, të pafsha nga motë.